Teleshikues të nderuar, mirë se takohemi përsëri, drejt për drejt nga kisha e Shen Palit, këtu në Rochester, në Michigan. Sot kemi një tubim të veçantë. Si zakonisht, mërgata jone ndihmon malsin, ndihmon të gjitha aksionet që kanë të bajnë me malsin tonë, me malsin e male, por dhe ma gjerë ku është nevoja. Thot një fjale popullit, në qoftë se nuk e dim të kaluarën tonë, ne nuk do të kemi as ardhmëri të lumtur. Për ta ditë kaluarën tonë, duhet t'i respektojnë dhe nderojnë herojt tonë, dëshmorët tonë, monumentet tona kombëtare. Sot jemi të bua këtu që të gjithë së bashku të japim kontributin tonë për ndërtimin e shtëpis muze të bajraktarve të Hotit, pra flitet për familjen Qunmulaj të Hotit legendar. Dhe këtu është bashkuar aktivistat e komunitetit, donatorët, dhe me shpejt do të fillojmë edhe mbledhjen tubimin për grumbullimin e mjeteve financiare për ndërtimin e kësaj shtëpi muze. Prandaj shpresojmë dhe besojmë që do të kalojmë mirë. Në vazhdim do të ndjekim këtë aktivitet, donacionet që do t'jepin këtu dhe do t'shofim se si do t'ja dalim, se më vonë me siguri do t'i lexojnë edhe emrat e kontribuesve dhe do të arrim besoj suksesin ton. Si çdo herë, malësorët e kanë shtri dorën, por edhe ata që kanë lanë dhe donu atyrve që kanë pas nevoj, gjithmonë janë gjithë të gatshëm. Prandaj ka ardhë Ismail Malic Qunmulaj me kushrinin e ti dhe kanë ardhë që të kërkoj ndihmën e mërgatës tonë dhe këtë shtëpi, ta bëjnë shtëpi muze, ta rindërtojnë dhe ta rinovojnë ashtu si ka hije. Prandaj shpresojmë se do të kalojmë mirë në vazhdim, mund të disni aktivitetin gjithmonë me ju dhe pran jush ACTV.
Aktivitetin sot, kemi rastin dhe nderin që të kemi një pinjon nga familia Çunmulaj, Arjan Skender Bajraktari Çunmulaj, i cili ka ardhë posaçërisht për të afrua projektin që do të ndërtohet për të shtëpinë e mallit famshme të bajraktarëve të Hotit në kushet Hotit. Para se të filloj kjo aktivitet, na thuaj pak si mendon se do të kalojnë kjo aktivitet, sa mendon që malësoret janë afru kësaj nisme, la jeni optimist se do të ndërtohet shumë shpejt edhe kjo kull histori. E mallë edhe nga pamja, por e mallë sepse në te kanë jetuar njerëzit e mëlej, që i kalon shumë historisë dhe kombit ton shqiptar. Prandaj me Çunmulaj, të gjithë ata që na ndigjojnë dhe na ndjekin janë krenar dhe do t'jemi gjithherë, prandaj është masë e qiluar dhe e merituar kjo kull, kjo kull muze me cilën do t'ken rast me mija e mija shqiptar dhe të huaj që ta vizitojnë gjatë viteve dhe dekadave dhe shekujve. Prandaj mirë se keni ardhë, urime, suksese, me shpresë se do t'kaloj mirë sigurisht. Mirësi u gjeta, juve dhe mirësi u gjeta gjithë bashkëpartë malësorët e mi këtu në Michigan. Jam shumë i gëzuar dhe shumë i mahnitur nga pritja e madhe nga të gjithë bashkëmalësorët tonë që kanë arë sot në këtë iniciativë për grumullim fondesh për riparimin e kullës së Çunmulës, riparimin e kullës së bajtarëve të Hotit, katër bajtarëve Zamllej, Luz Gjoni, Çunmula, Muldelia dhe Delimeta. Besoj mendimin e Zotit të gjithë bashkëmalësorëve tonë këtu, ne do të bëjmë, do mundsojmë riparimin e kullës së Çunmulës dhe kthimin e saj në muze. Në muze për të gjithë malësinë ku të pasqyrohet gjithë historia, e gjithë trashëgimia jonë kulturore dhe historike e malësisë madhe dhe më gjerë. Urime, po ju lam se do të shkoni me fillu aktivitetin dhe ma vonë do të ndëgjojmë këtë gjarës dhe të kalojnë. Falënderit. Falënderit ju. Besoj shumë më rëndësi, atëherë të kohë dhe t'ja fillojmë këti të vimin të cilët i mëgjë dhe lësot këtu. Përshëndetje për të gjithë dhe njëherë dhe mirë se jemi bashkuar në këtë qendër shqiptare, në këtë salë të bukur të kishës së Shënbari, pra në këtë institucion fetar dhe komtar të rëndësishëm për ne si shqiptar këtu në Vërgim. Në emër të tri shoqatave të komunitetit tonë, shoqata Malësia e Madhe, Jehone e Malësisë dhe Fondi Humanitar Rapsha, që janë edhe organizator të këtij takimi, u bëj përzemërsisht mirëseardhje. Para se të flas për qëllimin e këtij tubimi, me lejoni që së pari të prezantoj mysafirët tonë të nderuar të ardhur enkas për këtë takim. Së pari përshëndes Madis Çunmulaj, Gjuvic Dushaj dhe Arjan Bajraktari. Pra, sot jemi bashkuar për një aktivitet të rëndësishëm me shpresë dhe besim se do ta realizojmë me sukses, një vepër të bukur që i përket krejt malësisë. Kjo familje, titullin bajraktar, me merit e mban tash në duket 13 breza, pra prej trungut e tyre i quajtur Luz Gjoni i fisit Junç. Kjo familje është përmendur dhe është krahasuar me familjet e mëdhaja dhe të njohura të atyre kohrave të Shqipërisë së Veriut si Zogolti i Matit, Gjon Markët e Mirditës dhe me tjera familje me zonë të asaj kohë. Prandaj, me respektin më të madh, duhet të flas, kuptohet shkurt, sepse për të folur për bajraktarët e Hotit të Malësisë, si Çunmulaj, Delimeta, Muldelia e të tjerë, dhe për të shpjeguar dhe ligjeruar për vimtërinë e tyre të gjerë dhe të bushme, kërkohen simpoziume dhe akademi shkencore dhe jo aq sa koha sot në lejon. Atëherë, Çunmulajin, bajraktarin famshëm të Hotit dhe të Malësisë, do të përshkruaj vetëm shkurtimisht. Çunmulaj, si bajraktar, pothuajse mori pjesë në të gjitha ngjarje të kohës që kishin të bëjnë me të drejtat dhe mbrojtjen e trojeve shqiptare. Kjo kull me të drejtë kruhet kulla e krenarisë dhe historisë së Malësisë. Në mungesë të institucioneve shtetërore shqiptare, aso kohë kjo kull funksionoi si rezidencë apo institucion kryesor të Malësisë.
Në këtë kull ka qenë vend ku janë bashkuar paria dhe njerëzit më të vlenë të atyre kohrave për bisedime dhe marrje vendimesh të rëndësishme për mëlsi dhe shumë herë për mbrojtjen e saj. Në këtë kull për një kohë të sërtë ka qëndruar edhe heroi kombëtar Homeri Shqiptar atë gjërësfishta ku mor inspirime ku shkroj edhe liratën ton Jahuta e Malsisë. Po e citoj një disa reshtat e ti. Te kulla e qunit, në atë kull të bardhë, bi kull të katunit, te kun të qunmulja, shpi e rep, ku hapën buk, zep të shkrep. Në atë fist hotit, shpi e bardhë, djallë mas djallit, bajraktarë. Qunmulja, nderi i kombit, deklerohet pas deke se prezidentit shqiptar Bujar Nishani. Po ashtu ka qenë në shkruasi shumë me brandumëve dhe kërkesave për të drejta shqiptare për mbrojtjen e kufirit dhe bashkimin e trojve të shqiptarve në përgjithësi të Shqipnisë etnike. Gjithashtu ka qenë njohur për pajtimin e gjasjeve, ndërmjetësisëve, por edhe krahinore. Është i njohur pajtimin e mes të partisë dhe partisë të djeshës dhe bajraktarëve të Zyugazinit, se gjatë ishin në konflikte për kufin për teritorin e tyre. Thuhet se pajtimin i mes tyre e beri Qunmulja, ku i njëti kufin ekziston edhe sot. Pra Qunmulja apo familja bajraktarëve historikisht është e njohur si mik pritëse, derë dhen, buke dhen dhe humaniste e madhe. Sa për ilustrim, për këtë rast po marrë një të para disa dekadave. Nikol Breka tashin dirë që banon të për një kohë të gjatë në Amerikë pasardhjes së demokracisë në Shqipëri në mungesë të institucioneve fetare mor iniciativën për ndërtimin e kishës aty jo lart kullës e Qunmulës. Mirë po, toka për kishë mungonte, por kur familja e Qunmulës ndesoj për këtë problem, pa asnjë më dyshje dhe të gjithë njerëzit dhe me plot dëshirë e dhuruan token, bile edhe ma shumë se ishte e nevojshme. Ka shumë për të folur për familjen famadhe Qunmulaj dhe bajraktarin e hotit të Malsisë, por sot kryesisht do të merrem me kullën e Qunmulës, kull prej se cilës dulin as burra të zgjuar dhe me za që ben shumë për Malsi e se zgjuat edhe kulla e bajraktarit. Kull e cila në cilët nga ne kërkon ndihmë dhe për atë edhe jemi bashkuar sot këtu. Prandaj, së pari, duhet të ftoj për të na shpjeguar më shumë për këtë kullë sotë e sajnë, një njeri të njohur dhe të mirë njohur për një të gjithë, që me nderë po vazhdojnë rrugën dhe parve të ti për mësi, kuptohet në kohrat e ndryshme dhe mënyrës e veprimit, pra fjalla është për ish kryetarin e komunës Urbonit e Tuzit dhe sot këshiltarin e kuvendit të asaj komunit të Pjot, që ashtë shumë punoj për te, zotri Malish Qunmulaj. Urlov, në të varin. Të ndëruar, bashkomas, zonja dhe zotri. Me lejoni që në fillim të këti takimit, dëshiroj të ju përshëndes dhe të ju falenderoj për zemërsisht për prezencën tuaj këtu. Përshëndezit ashtu, shoqatat, Malësia e Madhe, Rapsha dhe Jehona, si organizator të këti takimit me cilët e në kësaj rast të falenderoj edhe njëherë. Ardhja jonë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Michigan e më vonë edhe në New York, ka të bëjë me vazhdimin e aktivitetit të filluam me qëllim të mbledhjes së fondeve për rindërtimin e kullës së Qunmulës në kushtet hotit Malësia e Madhe. Turpat gjendjen e kullës së çfarë në çfarë është, ajo dhe se për ditë e më fortë po i kaloset rreziku që e krejt të shëndrohet në një mogiri gurishtësh, fillon një herë të komunikojmë me qasjet e pushtetit vendorë në bashki dhe me ato qendrorë në Ministri të Shtetit Shqiptar në lidhe me aktivitetin e tyne, edhe si të tynin, po edhe si obligim që të bajnë një shka për ruajtjen e
monumenteve tashmë historike për cilët na ato treva që nga Shkodra e deri në majet të Vërmoshit nuk ekziston asnjë. Mirpo orvajtja jonë ishte e poshatisur dhe pa kur farë rezultatin. Të më fali kushdojnë, po kja vërtet dhe nuk mund t'ja ufshehi pa interesimin e tyne për, edhe për këtë vepritari. Tu pa gjendin e kullës, se në qfarë është ajo, dhe se për dit e më fort po i kanoset rëziku që krejt të shëndrohet në një nuk i gurishtesh e thash, po kështu njëri ka pak edhe emocionet, mos me keq kuptoni ju lutën. Atëheru detyruam që vetë ta marim punën dorë dhe të organizohemi, formuam shoqate në atëtare, kulla e parektarit të hotit, për të vepruar në mënyrë zyrtare, në mënyrë institucionale, në grumbullimin e fondeve për ndërtimin e kullës, e ma vonë edhe investimet e këtyre fondeve në ndërtimin e të njëjtës, se nuk dëshirojnë që të punojnë terras as pa baza ligjore ashtu si i ka shteti Shqipërisë. Në kusht e këti viti filluam fushatën të cilën e mbajtme në obort e kullës. U bashkuan shumë qytetarë të interesuan, jo vetëm nga zona e hotit, e rrethe për qartë, por ka pas edhe nga Mirdita, edhe nga Shkodra, edhe nga Lezhë, edhe nga jugu të Pelena e Saranda. Kuptohet se familja një kohë nuk du me rinjë në ato procedurë, në ato biseda, të thella të cilët ishin edhe tragike për familjen Barahtari, për familjen e Delimet Qunit, por rëziku i ka qone për burqene, për kampe, e atë janë shësnua me të tjerë të asaj kategorijë qytetarësh, të asaj kohë, edhe njerëzit ka ravë për me një fjallën se që ka ponohë në hotë dhe ku është qendra e qërmunës dhe qka po bërë të te. Mund të them se deri me tani kemi pas një fushat të mirëfilt dhe premtuos në grumbullimin e mjetëve financiare me qëllim që të mkambe për sëri kolla e qunit. Nga kjo, në tre aktivista, unë, Luis Gjoni Dushaj dhe Arjan Bajraktari, që gjindën i këtu në mesin tuaj, me qëllim që të njoftojmë nga afrë me ecurinë e punës së bame dhe projekcionet për të ardhmen në lidhje me restaurimin gjithësisht në rindërtimin e kullës. Jam plotësisht vllazë dhe motra i vetëdijshëm për gatishmërinë dhe angazhimin tuaj që tregoni tan kohën në përkrahjen e nevojave të shumta që ka malësia, e cila gjallë po ndikon shumë në përmirësimin e gjendjes së përgjithshme jetësore në ato troje. Do përmendi disa. Ndërtimet infrastrukturale dhe ato komunale në ndihmën tuaj. Aktivitetet kulturore, shkollimin e rinisë sonë, strehimin e nevojnikve, të gjitha këto paraqesin vlerat tuaja njerëzore dhe kombëtare. Gjithashtu do të përmendi punë e madhe që është bërë deri më tani me ndihmën tuaj në zbardhjen dhe shënimin e shumë ngjarjeve nga kaluamja e bujshme historike e popullit të Malësisë. Ndërtimi i shtëpisë muzeut të Det Xhelulit dhe ngritja e lapidarit. Të lapidarit të tribave të kojes, të plakave përkujtimore në bratil të dëshishit, në kushët të hotit, në triesh, cepun dhe lemaj e shumë të tjera. Rinovimi i kullës me Vuksarekaj, po ashtu
ngritja e lapidarit të Pasakurtit në qendër të Malcis paraqet një vepër kolosale dhe respektive për këtë burr, kombit ton e shumë e shumë veprëtari tjera fisnike që janë kryer në kujdesin tuaj. Të gjitha këto vepra vendit ton i kanë dhënë një panoram dhe dinitet kombëtar të mirëfillt dhe kujdes për të gjitha ta që sakrifikuan shumë çka deri edhe jetën tuaj u kundërvu armiqve gradiçar të kohës, qofshin pa qenë ata osmanlik apo serbomanezres. Kur është pyetje rindërtimi i planifikuar i kullës së banaktarit të Hotit, kam përfituar bindje që nga fillimi i fushatës, se populli ynë në veçanti diaspora, jonë po tregon interesim të mirë fillë për te. Nga kjo, thras të gjithë popullin tonë që si pas mundësive të mbështesin sa do pak rindërtimin e këti objekti në mënyrë që ta shpejtojnë atë e i cili padyshim ende paraqet një histori të gjallë të kombit tonë, e mërësisë të kombit tonë. E ma gjanë, për ndryshe në gjendje në cilën a i sot gjindët, prej ti nuk pritë tjetër, edhe ata jo fort lartë që një ditë do të fshihet prej si përfaqës e tokës. Atëherë rindë pyetja, a do në e falë historia këtë pa kujdes për të kaluarën tonë historike? Unë mendoj se jo. Burra Burresha, nuk e ka ne të vishë e të merësh me këtë çështje, sidomos jo në të cilët jemi në vijnë e parë të trashëgiminë. Megjithatë, jemi të vendosur të vazhdojmë me aksionin e filluar për të shpëtuar këtë mirodi historike, ta ndërtojmë dhe rregullojmë të gjithë së bashku dhe ta vëmë në funksion të popullit të Malcisë së Madhe për ta shpëzuar, për ta edhe përmbar kombin shqiptar nga do që është dhe nga do që vjen. Se fundi edhe një herë të atë ju falenderoj gjithë sajnë të pranishëm, e që erdhët këtu për të njoftuar dhe afer mbi organizimin dhe punën e bane dhe me tani në shpëtimin e kullës e qurin. Po ashtu falenderoj gjithë donatorët e paracitu dhe me tani dhe të tjere e që po tregojnë interesim të dukshëm për aksionin në fjallë. Falenderoj edhe për fajsfosit e këti templi koptar e fetar që po na mundëson në kushtet mira të mbajnë këtë takim vlazëror. Për zëmërstisht ju falenderoj, tu ju urua dhe dëshirua shëndet të mirë, lukë të ri e përpani. Ju falenderoj. Falenderoj, më leqë qërmulla i drekto fjallë dhe këtë për këto spjegime që kanë të bërë lidhe me kuhu. Tani, fjallën do t'ja japë ishmes një ishmesuosi shumë gjeneratave tjerë të reja në Malësi, drejtori i shkollës në Hot, ish kryetarin shoqatës kulturartistike dhe Gjolluli, po ashtu në Hot, dhe një veprimtar i shumë aktivitete tjera për të mirë të Malësis. Zoti Luiz Dusha, urdhër. Burra e Burresha, u përshëndes gjithëve për zemërsisht. Përshëndes shoqatat të cilat janë angazhua për me bashku, me bankët të tukim. Afrojët për? Po t'jumë për e venë jetun se e konë zonin e mafian prej mali, t'u me bërtasë. T'u që për e me. Vëditja pak. Jo, mëse ljuaj asë pak. Asë pak se për e që i vetë zonin pak. Vetë u qova veç me u përshëndet ju, gjithve, me folë për kullën
e me folë për njerëzit që kanë jetuar në kullë, e besoj se është e tepër për mua, se të tanë ju dini, kini tije, e kini pa punë të tyndit, punë të bajraktarëve të hotit. Atë kullë e kom pa para, një 15-20 vjetë vetës dita, ma një më shku aty e kom pa, kom kënë verë. Thëmë, pasë që du me ardhë, kom thëmë du me shkua me pa, që e kom pa ka kom kalu asajtë dhe tjetër herë, por sot i javë, thëmë du me shkua me pa, shi i bite me bua leka ditë, para javët, jam shkua me makinë dhe aty në fund shkallë e shpisë, hina në kullë, ato qardicje ishin hala, por tonat lakta, se kullë me thonë nuk fite. E shetita tonë ato oda, paqë dhe saranqën që ita të mrenë në shpi, dolla jashtë, prapë muret me futë dorën ishin qa, por nuk mu dukë se e pashë bëthë e hina edhe i herë mrenë dhejnë maje. Të dhatje poshtë, të dhatje hina, pashë se do burveç kishin njës me, ishin dalë jashtë, me thamë, të meli. Në të melet nuk i kemë bëhën atëherë me betone me armaturë si bëhën tashë, por janë punë do burë të mdhej, muret janë bëhën matë trasha se që bëhën tashë me tullë, hanë që i bëhën me mjetë e matë, matë leta, por burë malit janë shtu, 240 vjetë rrinë në kam halja, si nuse, për si nuse buqi me që e thakë punë që me futë dorën për ata, për ato plasa murit. Për me folë për bajraktarin ata tanë kini tijet për qënë mullën, e kush s'ka atije, kuon shqiptarizma, se kanët ka janë kënua, tash i qinë e kusur vjetë, e kënohet për gjithë ditë. Edhe s'ka kanë këshithuret në Delmalsi, e që ka dëbajnë me patriotizm, që nuk kanë shqunë mullë aty, në të kanë. Edhe, jo bajraktarë, por janë kanë njërës, Qukëshin, Primeqin, nuk kanë një gjua më ullkunda si herë, po vetëm për të mirën, sigurisht dvetë, e të vazën veve, e të shqiptarizmës, veç me jetës për para me lypë lirije, me lypë drejta, me ba, me kënë populli shqiptar i lirë, që fatfesisht nuk jenë hala të lirë, nuk jenë në Shqipni, na. Më malici ju. Po kishim me da edhe nga me punua diqka, e me ban diqka. Urrit nera gjithë kuj që të napin i cend për këtë aktivitet që ke marrë nga. E di se aktivitete janë shumëta, e nevojat janë të ndryshmet njerëzve, por ju kjo shi faqe bardhë se me ban me hjek që ka fini punua ju në malësi, që që malësi a ki medalje. E dhe duhet me punua? Po ishala punohet gjithmonë për të mirë dventit, e kjo është i faqe bardë, e urujt zoti, e zemrat tuaja i gëzohë zoti gjithmonë që da që ju. Shumë faleminderës. Tani, radhën e ka një opinion i familjes Qunë Mullaj, i rritur në internime nga sistemi e të heshëm i Shqipëris tonë, prej se kule e tyre u konfiskua plotësisht nga sistemi i Shqipëris i asaj kohë. Kurse sot, në jeton në Belgjik, i lesht kryetari shoqatës në Tereza, drejtori shkollës Faji Konica, ka qenë organizator e simpozionin shkencor për Skënderbeun, në Terezën, Adem Jasharin, Gjergj Fishtin dhe Det Gjelurin, kurse dhe një është edhe kryetari shoqatës atletare, kulla e bajraktarit e hodit,
kull për të cilën e lejmi sot këtu. Fjalla për Arsim Bajraktar, Arjan Bajraktari. Zotë një kryetar i Shoqasë Malësia Madhe Michigan, në Gjorej. Zotë një kryetar i Shoqasë Jona Malësisë Madhe Gjilson Sinisaj. Zotë një kryetar i Fundacionit Rapsha Lindon Dajqaj. Të dashtun bashkëdhëtar, të dashtun bashkëmalësor, miq dhe dashamirë. Zonja dhe zotëri. Së pari, du më ju shpreh mirë njohën dhe falenderimin mas sinqert ndaj secilit për jush, në emrin familjes dhe në emrin tem personal, që keni ardhur në këtë tubim mbështetës të një projekti shumë ambicioz, atë të rinovimit të kullës së Çunmulës në Hot. Kjo tregon mas mirë se Malësia, edhe pse rrahun me dallbe të kohënave, padave të ndikume prej dhjetëve të historisë, sfidave të përballjes me armiqtë më të egër dhe mizor, ka ditë me qëndruar me mençuri e trimëri, të bashkuam përballë çdo rreziku dhe ka mbrojt me sakrificë në elementësisë të kombit dhe të tanë shqiptarisë. Këto virtyte që të partë tanë i kanë kultivuar me burrnie e mençuni, me gjak e bes, trimëri e bujari, mas miri gjendën këtu në mesin tuaj. Dhe ju përshëndes që i keni rujt dhe përja të rastetoni brezave e gjeneratave në vazhdim. Duke kënë edhe modeli më i mirë i gjithë diasporës marë botënore. Kam fatin që e njohë jo pak diasporën në gjithë kënë botë, por organizimi juj në ka impresionu jashtë zakonisht shumë. Sot bashkëmbërsojnë Luiq Dushaj dhe kushrinë të Maliq Çunmulej, kemi ardhur mes jush, me kuvendua me ju, me ju shtri dorën e besë, e të miqësisë, për një projekt që ne mendojmë se e kalon capën e familjes. Besoj se të gjithë e dinë e njohin apo kanë dëgjuar për kullën e Bajraktarit të Hotit apo ndryshe kullën e Çunmulës. Nuk duhet të bëj histori, sepse kam e kënë detyrë e historianëve në etapën tjetër, me shkrua në bazë të dokumentash e trashëgimia historike e kulturore gjithçka që ka lidhur me Malësinë e Maqedonisë. Por duhet me të rëguve se kjo kullë që po shihni në ato foto që janë vullnet jenë morë, ka histori, ka burni, ka besë, është sinonimi më i mirë i të gjitha virtyteve të Malësisë së Madhe. Duhet të rëguve se kjo kullë daton prej 240 vjeç. Dy herë e dogjën shkijet, një herë e dogji hordhit otomane. Tri herë e kanë riparu dhe kjo kullë përveç strehimit të familjarëve ka pas misionin e rëndësishëm veçanërisht për Malësinë atë historikë. Aty janë marrë me shekuj shumë e shumë vendime të rëndësishme për fatin e kombit, nga njëherë edhe drastike, por që për fatin tonë e tanë Malësisë kanë rezultuar se janë kanë gjithmonë mender dhe në anën e duan të historisë. Për atë që smundja e banë shkjavë e otomani, ja bani mas mirë, mas bukur sistemi komunist, duke së të kushtru nga viti 1947 dhe në vitin 1992, duke përdorë si magazina grumullimi, zyra, dyqane, kooperativa, shkolla, depo e tjerë tjerë. Familjen e Burgosën e internun në Sarandë, Berat, Tepeden, Lushnje, Bushat, duke mos e lanë në banu në shpinën e, duke shfryzu kullën mizërisht pa kur fare investimi e mirëmarrje. Edhe sot që po flasim, kur nuk është investu qoftë një lek dhe nuk ka pas vëmendjen edhe asnjë qeverie. Gjendja e kullës sot është shumë dramatike, e dëmtuar me një rrezik shëmbje shumë të lartë. Në fakt, duhet të bëhen të gjitha rinovimet nga forcimi i themeleve, çepja e mureve të plasura, ndarjet e katëve, rindërtimi i çadakëve, çatia duhet të ketë re, hekja e rimbajtjes së vatimeve, instalimeve elektrike sanitare, dyert dretare, shkallët, renazhimin e oborrit, trotuarët e gurit të shtëpisë etj. Etj. Janë një proces pune të pafundësisht. Pra sot ne kemi vetëm një pjesë të mureve që duhen ato të rinovuar dhe kosta e ndërtimit është shumë e lartë. Shka për familjen, cilë dhe hala se ka marrë vedin për përshëkodinit politik e ekonomik që ju bërë 50 vjetë, është mision gëdi i pamundur. Familja në anën tjetër ka pas oferta për transformimin e shpis në buble, në përpërpëndari kulinare, të cilat i ka refuzuar në mënyrë kategorike. Fakti që ko ku, për disa shekuj, ka kanë streha gjithë patriotëve shqiptarë, e rrëthinët e tjera që e kanë konsultu, duke dhënë e marrë besë, kur mbrojtja kufive ishte detyrë patriotike e secilit malësor dhe mjetesa Shqipërisë ka kënë kërcënuar, familja vendosi me dhiu transformimin e saj në mas rinovimit në muze historik e kulturor, jo vetëm për Hotin, por për gjithë Malësinë e Madhe dhe më tej.
Dhe i sot, ne që kasim këtu, në gjithë malcine male, krahu i Shqipnis, që thonë bajkjarë, nuk ka një muze historik apo kulturor. Pra, jena krahin pa kujtes, pa historik, pa trashëgni kulturore. Herojt tanë, babë, gjyshat e së gjyshat tanë, që luftuan o sakrifikuan edhe në jetën ndër shekuj, kundër shkjeve, turkut, apo dhe çdo kushtuesi tjetër që nuk erdhi si mikët e na, po i humbim në harresën, në plunat e harresës shekullore. Fëmijët tonë nuk kemi një vend ku mundem me tregu origjinën e tyre të pasër etnike e autoktone. Me u tregu për institucionin e besës që ka funksionuar mas mirë në mëndësi. Për trimnin e burrave e burreshave malësore, për luftat e historike, për plisën e xhamadanit, për xhubletën katërmijëvjeçare, për lahutën e tuponit, për djepin e furkën, për kanunin, mikpritjen, bujarin e bukurinë malësore. Që të regojnë fëmijëve tonë se sa e ka kënë Shqipnia rrezik, pa dallim feje e krahinën, kushtimin e parë dhe me prinë luft janë kënë pararësit tonë, malësorë tonë të rima. E patriot. Sot që po flasim, rrezikojmë të humbim me dashje identitetit tonë, sidomos në malësi. E pra, kur humbet identiteti, humbet respekti për vetë për kombin dhe fillon dekadenca pa funksisht. Pa histori nuk ka origjin, nuk ka identitet, e pa identitet nuk ka malësi, rrjedhimisht nuk ka asko. Kemi ardhur mesin tuaj sepse në regjimtarët malësor në Amerikë, qysh nga rana komunizmit e në vazhdim, gjithmonë këtu kam parasysh zonë malësi që është në Shqipni, qysh me Nikol Pragën pas drejt në vitin 92, kanë investuar shumë në malësi, përndima ekonomike të skamort, mbështetjen në studentave, vepat humanitare, ndërtimin e shkollave, shtëpive, rrugëve, vepat kultit, përmendore dhe të tjera. Kjo list mund me kënë shumë e gjatë me persona dhe vepra. Ju arrisim dhe në fort e fort dhe një jura s'fa kufi, pa që mbekimin në zotet të tonë. Sot dalot një aktivist i dalumë sot në malësi, që i cili me vepat e tia të mbështetën a fort, po prej Komitetit Malësor këtu në Amerikë, dhe të vendosë në shërbim të banorëve atje, ka ndikuar shumë pozitivisht në jetën e përditshme. Ai është misionari i Zotit, është nga familja e Hodit, Dom Ardian Arra, për cilin kërkoj një dorë dërgitje në punën e madhe të tij. Për shembuj të tjerë konkret, si puna e Dom Ardianit, kemi shumë nevojë për ta kthyer shpresën në këtë vend të boshatisur nga keq menaxhimi i qeverive dhe përshmimi ndaj faktorit gjek. Prandaj besojmë që mendimin e Zotit, mbështetjen tuaj e cila nuk nga ka munguar kur, ta mundësojmë realizimin e këtij projekti vital e ambicioz për trashëgiminë tonë historike e kulturore në gjithë malësinë e madhe. Të kemi një objekt muze ku të tregohet, të shkruhet, dokumentohet e pasqyrohet historia e famshme e çdo periudhe kohore për të gjitha malet e malësisë në shekuj. Të kemi një muze ku etnografia jonë, si një pasuri të jetë çmuar dhe unike, t'ju tregoj se kush jemi, nga vim, të tregoj vlerat tona unike të një qytetërimit të lashtë ashtu si jemi ne. Sa popullat muze të jetë gati renovuar, grupi historianëve do të fokusohet në konceptimin muzeor, ku çdo bajak, çdo mal, do të ketë hapësirën e vetë në kullën e shndërruar në muze. Të gjithë prisat, herojt, burrat e burreshat malësore, duhet të shkruen me emër dhe të dokumentohen aty. Të gjitha eventet dhe ngjarjet historike duhet të tregohet dhe të pasqyrohen për vizitorët e ndryshëm. Ndaj juftoj secilin nga ju të marrë pjesë në këtë iniciativë të pashoqe, drejt identitetit ton krajnor dhe kombëtar, të propozoj studiues, historian, etnolog, njerëz që njohin dhe dinë historinë mirë, që të ndërtojmë një muze për të gjithë, për çdo gur të mbrojtur, katun, trev apo krahinë. Ne jemi të hapur për bashkëpunim ndaj gjithkujt dhe me lejoni t'ju them disa fjalë se si të funksionojë kulla muze mas riparimit. Ajo kush hyn, kush e ka vizitu në të djathtë ose disa ato që kanë qenë nxënësat e asaj kulle, në të djathtë dhoma e parë është qyrë gjithmonë nga familje Oda e Patres. Oda e Patres është qyrë sepse për disa kohë atë që shfishta, ka bujt në shpi, ka shkru, ka ndenj, me qonim edhe me dinin mrapa. Dhe një pjesë të lahus malësis, të gjithë thonë që i ka shkru aty, ka qenë një bibliotekë shumë e pasur, shumë e mirë, aso kohë.
dhe njëkohësisht vendet e kishën brigje. Ajo bibliotekë dhe ajo dhomë do kthehet në identitetin origjinal siç ka qenë në kohën e atë gjeshfishtës në atë vend. Do kthehet edhe biblioteka Gabitun e djegur në 1946 dhe 1967. Ajo do qëndroj dhe ketë dhe kushtot atit të famshëm të Malcis, por dhe do shërbej nëse një studiues, historian, shkrimtar, artist, do dëshiroj të ketë një krijimtari artistike në këtë dhomë dhe me shumë emër. Oda e miqve, e cila është në katën e tretë në ekstremin e majt, aty ku gjithë paria e madhe ka bujtë si miq, ku janë mbledh dhe sa herë ora e vendimeve historike, këtë citë e Malci do të kthehet në identitetin fillestar. Oda e bajraktarit, aty ku gjithë bajraktarët Zamullej, Të Hotit, Vylzgjoni, Çunmula, Devi Meta, Mur Devia, kanë punuar ndërrët hapat historike 4 shekut e fundit. Kuzhina ambientet e karakteristike të ndërtuat 240 më parë, e cila shpeshu nga kooperativa, do të vetë ashtu si shka kanë në sajtë të kujtesës e ajave që janë halasot gjallët. Dhe saranxha funksionale që është një rast unik, 240 para e ndërtume, hala funksionon manualisht për me që ujë në vendet të mishme të si mas nevoje të shpisë. Në katin përles, do pjot një ambient pushimi, për kafe një gotë ujë për vizitorët si dhe një dhomë kushtuar gjithë potencialit, demografik, etnografik, turistik të Malcisë Madhe, duke dhe një shtu çdo vizitorë një pikë referimi për Malcisë. Kafja e theksojnë nuk ka asë një qëllim fitimit, ka një qëllim vetëm i kujtje për gjithë vizitorët që vinë nga larkë, për ju, për mu, për se cilë që shkonë atje, ka mundësi të pijë një kafe edhe i gotë ujë kur vizitorët e gjithë ka shkatojnë pa fitit. Sigurisht të borri për para dhe përshtatët në parkim dhe ambjetet të jashme që ndihme pushimi. Kula e transformuar muze, dukshëm dhe përhershëm, në hyrën e saj dhe të ketë emet e të gjithëve atyre që investuan e të gjithë atyre që me vullnet në tyre kontribuan të sjellin Malcis një vepër, një qëndër, një muze, ku të tana prezët të ashëm do të shohin nga kaluara historike tyne, do ripestojnë kujtesën të dinë se kush janë, miqt e miqtanë, të dinë nga vinë, ku shkojnë, të jenë krenarë që janë malësorë. Ato do të gëdhanden prejësisht në altarën e kullës, si ambasador të ruajtës të trashëgimisë tonë historike kulturore, të krajinës më heroike Malcisë Madhe, që fati e vendosi prejësisht për balë armiqën më tegër të shqiptarve dhe doli fituas me çmim më të lartë liri. Muzeu dhe shërbej gjithë Malcisë dhe shqiptarisë, prandaj dhe thirrja është bërë të gjithë malësorëve e magjan, sepse duhet të jetë kulla e bashkimit. Ashtu, si ka kenë gjithë mon më përpara, që me hotin e krye u ka prinë kuvend e lufna, e me orët quhet gjithë mon janë kenë anën duhet të historisë, duke edhe në lanë faqevarë gjithë dhe në shekuj. Pranaj sot duhet ju falenderoj të gjithë, ju në emën e gjithë familjes së madhe, Lusgjoni, Juqej, Lulej, Çunmulej, Bajraktari, me gjithë dekzimet e tjera, me zemër ndorë duke rritë dherën që ashtu si të parët tanë dhe kuvende e lufna e mbështetën bajraktarin e hotit me besë dhe burni. Sot ju për mbështeti me rinëmitin e kësaj kuat të bajraktarit financiarisht dhe për mundësoni faqe barësin tonë para brezër që të qëvinë. Zotë i rujtë ju e familjet tuja. Zotë i ashtu breqetit dhe mërësit në familjet tuja. Ju falenderoj nga zemër. Ju lutem, unë për tri shoqatat, në emër të shoqatës adhëtare kulla bajraktarit të hotit, kam dhënë tre mirë njohje me një dedikim, janë dedikimet e para që shoqata i lëshon. Do ju lutem shoqatës Malcia Madhe Michigan, Jehona Malcis, edhe Rapsha, tre kryetarët e saj të vinë. Dedikimi është ky. Shoqata adhëtare kulla bajraktarit të hotit. Certifikat mirë njohje, i jepet Shoqatës Adhëtare Malcia Madhe, Shoqatës Adhëtare Jona Malcis dhe Fondacionit të Rapsha, për kontributin në sensibilizimin, mbështetjen dhe ndihmën e dhënë në vlera monetare për gëvime e kullës Çunmulës Fot Malcia Madhe, për aktivizimin e jashtëzakonshëm në mbrojtjen e qeshës shkontare dhe identitetit shqiptar diasporë, Shoqata Adhëtare Kulla Bajraktarit të Hotit vendosin që shenjë mirënjohje dhe falënderimi, t'ju akordoj titullin përquës i trashëgimisë historike dhe kulturore në Malcisë e Madhe.
butëm. Ju falenderoj shumë për organizimin që keni bën. Jeni shumë mirë. Jovana Valsis. Gjithë falenderim për shumë. Fondacioni Rapsha, ju falenderoj shumë. Mirë që këmë gjithë, këmë marë vizitë, e më bëllë mirë për popull shqiptarë, pa dalim në këqyrë ferë, pa dalim kush bajrapu, por më bëllë mirë për shdo këmë shqiptarë, shdo këmë që këmë shqipe. Kjo shqipe nuk ka kjo në rupë, po këtë shqipe e ka godit lumnia me 1412. Fush me reqes, ku ka ra, zëk malit, me hangërmish, me pi gjak, për e ka banë lumnia, e o qua me gjak shqiptarit, ku nuk ka shkua në meset gjana, ku nuk ka shkua për ka shkua në shkoma, në veset njëshkore, në veset shtira, gjithun e ka hapë vetin si lumi Jezu Krisht, e ka hapë vetin me pasë. Shqiptar e me kënë shqiptar e mos me la kuj në dorë. Shqipja, mos me nëllë i son shkënë me qenisë, a janë kënë me gjakë, për e një e ka prej, e ka që e ka fjutrua. Majës, sot mos kështër një tjetër, majën e deqicit, që kur të shkodi ashtu të gjallë shkreti, në lugjet hotit, në Shkateron, Bukovic, në shtoven që është vesë e ka falë Zoti, ujtë e Krishti me punua e me gëzua e me palmetin. Jëve janë kullat tona, si partë tanë, i kanë me shtisi, me vojtët male, i kanë bajtun, me pushkën dorë, me vojtët aqë shtira, aqë dhërdopta, edhe i kanë bajtë Shqipën, i kanë palmetin, e jo qëtë kullat. E tona, tona që janë, kanë rako, kanë kulmin kanë rate melet, e ata e kanë parë pa bukë, veç me forcë, e për Shqipë, me nirua Shqipën, e komin Shqiptarë. Gjekë më komin Shqiptarë, të i niruëm, e u gja tjeta qivet, më falmi se njëm i pa shkollu, dhe që një që. Përshnes gjithë dhe me qenë se folën gjithë malësorë, po flasë edhe unë nga krahina Mirditës. Mirdita dhe Hoti janë dy krahina legendare që kanë bashkëpunuar njëra me tjetër, si pas ligjeve të Venecesë, Hoti përmendet në 1410 dhe Mirdita në 1414. Janë të dy krahina, si të mos krahina Mirditës, që ka shkuar të ndimojë malësinë e madhe, Kapitani Mirditës me ushtri, me mbrojt Hotin, me mbrojt Grudën, teritorit tjera të Malësis dhe të kombit tonë, Ulqinin, Tivarin e tjera. E mu me mirë se trashikosi familjes së Hotit, Malis Sulmojnë e përmendi edhe Mirditën, Mirditorët e cilët janë angazhuar në këtë aksion, aksion i cili shërben kujtesës kontare. Është problemi që ne të riparojmë infrastrukturën e kujtesës kombëtare, sepse ne kemi hecur edhe zbatur, kemi jetuar, kemi mbijetuar, por histori nuk e kemi shkruar. Ka qenë një mirënjetor Fishta, i cili është inspiruar të shkruaj lëhutën e Malësisë, kur ka takuar Marshu Ucin për herë parë. Por nuk harron edhe familjen e Çulmulej, mune më përmen vetëm katër rreshta nga Fishta. Në Zakel men për Begati, u ka pri, kretë në ari është ngri, vetë që në mullaj për ektari, që maj mirë zban shqiptari. Nuk do të zgjatëm shumë, po të tërgoj edhe një episod
kur kapitani Mirditës kalon në kontradit me pajrapën e kryzit, edhe pse këtë përgjiga i kishtë dhe në vajtë se kapitanit Mirditës kishin mundësi më vra. Atëhere, kryplesit e Mirditës thirën Qërmulen dhe zgjelli konfliktit. I kjo është natyra vepra e Qërmulës e paharruar në shekuj. Roft vepra Qërmulës, rofshin malësor dhe malësis madhe, nderi komit, nderi bojaris, sepse bojaria trashegohet dhe nuk lindë spontanisht. Prandaj, edhe familia Qërmulës këtu, a në shtetet bashkurat Amerikës ka kreditet jashtëzakonshëm, prandaj bajthirje, dhe mendoj që për pasurimin e shtëpisë së Hodit, shtëpisë part, Hodi, faqja part e Hodit në Shqipëri, të pasurohet me relike nga diaspora, edhe nga kush ka objekte që ajo të flasin, t'i flasin kujtesës kombëtare, t'i flasin presave që vijnë pas. Ju falenderoj shumë. Dhe çështja ka qenë. Faleminderit shoqata që keni organizuar këtë eveniment kastrashishëm historik, për gjithë ata që e din dhe do t'a din aksionin për ndërtimin e kullës e Qërmulës. Gjisa jemi këtu të pranishëm, dyja filluar prej familjes Qërmula që janë prezent, po dhe gjithë juve, kushdo që na do t'na shohë, na ndjek, e din, unë dyja filluar prej këti flamuri këtu, ati i majtë të qiqit e në kruj, lënglon, e ndrenice, në kaçanike, kudo që ka valuar këj flamur, ju uroj 28 në ndorë, që të kaloni me suksese të kujtue këtë pavarësi të Shqipnis, pavarë të vitit 1912, por edhe me dishirë qarë dita që troje tona tjenë të bashkuame dhe të kremëtojmë një ditë malë për bashkimin kombëtare. Zonja zotri, këta vlazen që kanë arë nga vendinja jonë, kemë bisedu e kemë nejtë me ta. Pa tjetër se do tjetë punë në këtë aspekt, sepse nuk është punë e vogël të ndërtohet një punim i parapam, naturisht të dihun gjithmonë me histori, por në kisha me ju thëmë diçka nga shpirti. Unë kam qenë disa herë në atë kullë, në përvalët e medias falenderua zonin e Veriu dhe zonin e Amerikës, kjo nisëm ka filluar të ashtë disa kohë. Falenderoj shoqatën kulla e Qërmulës që ka motivizuar njërës të profileve apo të njërës që janë marrë në shumë veprimtari të një aktivitetit mund të kulla e Qërmulës në kushet Hotit. Po pse maqësor tanë, apo maqësia në madhe të ndërqohet, të ndërdoj këtë kullu bashkë, dhe o vlazët, nuk ka gjakë më të pastër se që ka maqësia në madhe në mbarë tronin shqiptarë. Me pres preza bashkë në Milesh, me presa gjashtë preza në Tuzë, të gjithë familje Tuzit e Grudës, me pes preza e gjasht e dhe familja Qërmulës dhe Luzionaj, dhe kure shetë, asë një martes e gabuame në 4-5 breza. Një qak i ruajtun, vetëm ndej që ka kaluat disa shekuj. Dhe maqësia e madhe, në përqita etapa dhe shekuj, kulla e kulla burnie, kulla e kulla kuvend, kulla e kulla beslidhjeve, kula e kula bashkimi deri te lidhja e Prizrenit dhe ardhën në ditët tona. Unë, për funksionin e kulës e qka do tjetë nesër, në të ardhën për gjithë malësit e madhe, folën për apoqësit dhe për këte nuk do të flasë për mos përsëritën fjallë. Por, me bindë në synë t'i shka shumë e madhe. Vlazët, edhe ata që do të ndëgjojnë, largoni o anës fisnore, jo në kuptimin asaj se në pëngon do një fis, po jemi matë forë, matë bashkuam, ma vlazën, ma gjaki përbashkë, ma historie përbashkë, kur që maqësia malë është bashkë. Natyrisht, dhe shqiptarë në unitetë.
Ajo që ka me brek mua në zemër, pse historia apo historiografia shqiptare dhe akademia shqiptare asnjëherë nuk janë marrë për t'i vunë në themelin e faqeve të historisë të ardhishme këta burra me çunmullën dhe para çunmullën e gjithë trojet e kom fjallën për maqësinë e madhe. Kur kun nuk mësohet në përdet vjeçare, në shkollat e mesin, në universiteti, ajo që ka është me mjeru me ajë kolosi maj malë gjigant i komit shqiptar, themeluasi alfabeti gjuhë shqipe në manastirë, atë që shfishta me atë lahutën e pavdekshme, nuk mësohet në për universitetet, por nuk ka poet as linguist, as akademik, as atletar matëmar, se fishta me atë ljapsin e pënën e ti dhe me veprat e ti, bashkë në urtin e qitë komit shqiptar të maqësisë, mirë ditës, ku do të trojeve tira shqiptare, nga Kosova legendare e këndejtër në litë në sotme. Dhe unë kisha me ju lutë, e faleminderit qitë që japin një nim financiare për ndërtimin e kësaj kull, kulla tona në blenë dhe po e përfundoj, nesër të shkojnë breznit e rea dhe të shojnë, të dikush që nuk janë mirë të informuan, po ato janë kohënat kaluame, po kohënat e kaluame, po si këthyme na, me i njohë, të brezat e ri, ato lasë më shpejt harrohet. Në qëtë se shkojnë historia në vazhdimësi, dhe përsritën brezat pas brezave, dhe lavdata që ishte, atëherë do t'jetë një historie pavdekshme. Dhe të u bazuhe në beslidhe të forta të maqësisë madhe dhe të trojeve tjera shqiptare, ajo e vitit 1970, ajo në rukohë 6 muaj pas maqësisë madhe që u mbajt në Tuz pra do Bajraqe, ajo në kushet hotit me 6 prill vitit 2005, të jenë kula dhe beslidhja maj fort për gjatë në shqiptar të shekojë në armëni, një brez dhe qënë molla tjetë një histori e orë e madhe historike që do të atëtë mirë presim qësë bashku, qësë shqiptarët ku do janë dhe suksese në këtë pikpamje. Punë të mbarë dhe ka në shqipë. Në fakt. Kolë Toma, dy fjallë. Ja që i ma fatë të spalë u e një duhet dhe i të mëse hitë. Lazën, dasha mija, malsis, e të Shqipnis, e të popullit shqiptar zjefë ku jetë. Mirë se jem të kua, sot në këtë ditë, shumë interesante, për me punua, në malsi, edhe me punua në Shqipni, në hotë, edhe jam fort i gëzuar që shpia e qënë mullës gjinët në trojët Shqipnis, se aty në gëzën ma shumë se me kanë këti në malit zi. Se e thanë këta, këta burra e këta shkulltarë që folën e në nëjruën, thanë tri herë e ka dikë Malezijë, e i herë e ka dikë Turkia. Malezijë, se Turkia ka shkua, Malezijë, ne në ka dikë atërë, e ato në dikë lëtashë. Si ato na dijektash?
na ka ba me lëshuat trojet tona të hotit, e të gruc, të rjeshit, të kojs, ullësinin e tivarin, e toknat, ato toknat që i tokojnë Shqipnis, e nuk i tokojnë malit zi e Kralnikovës. Ata e din Zoti e Birobi. Si, aty ne kom pe rrjele vetë në shokë të mi, me jo po shërën malazizme. Vlazën e kom i fjalë, me i folë, juve të këtu, edhe këtune burra që vinë prej atje, u lutëm, banje punën në regu. Si banje punën në regu? Na jemi në tokë tanë, në shpi tanë, e jemi në malsinë tanë. Aty që i thëtë, Shqipni, nuk ka tokë e Kralnikovës. Mos tuk duket ju qurë, pse e donat tu. E ka ndash dhe le Kosovën, rritë 100 vjetë e sunumë. Po jërë dita me këputë qafën prej Kosovët, e me shkua në punë të veta. E kur qësh nuk në dahet? Pse nuk në dahet? Pse jem në e zeza e veti? E na s'duhet më kënë zeza e vetë. Na jemi në Amerikë, na nuk na duhet më thonë se jemi malazez, o jemi dikush tjetër. Grekun e ka mërë tukën, Serbit mërë tukën, Malizije mërë tukën, Macedonia mërë shkupin, tona të troje shqiptare, edhe qëtë i se dhe që vje këtu vërë shrahim shplak për shplak na. Në falë nuk e kom me të kuë juve, dhe që kom i diçka që e kom në zemër me folë, pse? Pse në më rrafë shplak për shplak? Qa godit? Kosovën godit, anë fitua, e shala plëtsohet me të qitha troje për veta kumash, e me troje shqiptare. Për shpinë e qënëmullës, me folë, vetë nuk jam i njeri që e di, por ka kënë hi e mirë shpia e qënëmullës për tonë malësit madhe e sidomës e lëpërhotë. Vetë jam kënë i gabuëm pak, belën menë e teme, i këmë thonë, këtu e këmë të gjokë në Nikol Prekë që i këmë folë me ta, edhe i këmë thonë, gjithka bukur, duhet të punohet shpia e qënëmullës. Por, në kohën kur a godit shpia e qënëmullës, kanë kënë 500 shpihar. Sot janë 2-3.000 shpihar. Edhe vetë, në ato menet teme, i kom thonë, kom këto e kom gjokën, ka paras me kuvet me Nikol Prekën pas drejt, ka kanë burë i mirë të parë e të mëra. I thëmë, gjokë, po në vjenë diqka të dera, e kalujnë e lejtësin vjetë, e nuk në vjetit. Jo me përbuz në malsin, por malsin me da, e matësia në donë, e unë peshove sotën këtë të bimë të tëna herë, ju e doni hotin, e hoti u do ju, se në pa ju nuk mujmë me dalë në kërët vendit, veç me zithë ju, në duhet me kënë dhe bashkuëm, veç unë kom thonë, hoti ka vijej me godi shpijin, e malet me në ardë
kur të bajmë inaugurimin, edhe më thamë, mirë se keni arë dhe mirë se u ka pronë Zotë. Pri shpi, kjo shpi muze, ta ka me lirua të tonë kohë një shqiptarë, edhe, por, barabar lirime ti në kanë, edhe, e kom menimin të hoti. Ju që keni arë prej atjerë, prej matësijet, më gëzoni shumë. Veqë më gëzoni edhe i burë që ka arë prej Shqipnia. Lëmë të goja, fjallë bukur e të mira. Edhe po dua që je prej asaj shpija ati i konakur, e po dua që je atje, edhe merë atje me Shqipni. Na, që na ka zaptua shkja ata sa vjetë e vjetë, shkja e pa besë, pa kur i farë karakter njërit, si edhe i vetë, e nuk pe flasën besë, se nuk kujtoj edhe televizion ja. Vetë du mja u bjesëdu e rasë. Matësi e mëllë, gjdo shpi që jashtë në matësi, e ka historijit e dereve. Pse i ka ardha në miku e ka thuje dere, ja ka vra moshkuj. Baj Stankovicet ka vra hotin, ka vra grutën, ka vra tërjeshin, e ka vra dhe fratin e trapojini. I vica i Stankovicet ka kanë kryetari i gjyëgjit i 17 mëtësorve që jem kanë burë në 2006 dheri me 2009. Në ka oma 53 vjetë burë, i nipi i bajës Stankovicit, gjyëshi ti në ka vra hotin, e nipi ti në ka burgos. Edhe në ka oma gjyëgjit 53 vjetë. Qure, ju që jeni atje në matëzi, kur të kohi, a i një gjeloshaja ma të tirë që ka arë, ku po di vetë, a i ma ta kur tjetë atje në kodaj me ku vetë me ta. Me i tha njësi, rëjë një rahat. Pse me ta i rahat? Kemë Shqipnin e kemë Kosovën, i grush ma lazec, nësënua Shqipnin e Kosovën e diasporën, qka janë këta njerës që merën me këto prokoban të këtu në diasporë? Të kujt janë këta? A janë matësorët matësis? A janë shqiptarë? Në 15-16 vjetë që ljusim kërëgritën dhe matësis e festën e flamurit jetu. Në nuk ka dashtë mu lutën në këtë sëjformët, se je kjo kish është punua me tjesë të malësorve, a punua kjo kish fetare e komtare. Kanë ardhë njërësit më të naqë Shqipnis e të Kosovës e të malësis. Por jo me në ardhë ata që punojnë për malinezi e thotë, na du më ardhë këtu me në kalëzua historijë. Priti herë hajtë e ljutë atje në dusë, atje ljutë e festën e flamurit, atje ljutë e kryogiritën e mëndësisë. Mëndësorë tje të dinë me ljutë, dinë me folë, dinë me kuvertë. Kemë paret tona e jetën tonë e kemë marë pa që anë pa shpirët e këto. Na duhet me kësyrë për vetin, duhet me kësyrë kur thëmë për vetin. Unja të thëmë me kësyrë për vetin, për Shqipnin e për popullin shqiptarë. E mos me e të raltua vetin pa di. U falneroj të damvet, e dhe gjithë kur që i ka manima, për këtë rast, i një mërë të zoti, e aurit të zoti, me cina, e cina, e cina, dolar. Faleminerës prej të tonë, që ka i një këtonë,
edhe prej këtën e burra që nga ka arë, prej mandësijet e shtetnijet, unë e rovë zote, e pa që pikë facën e bardë zithë, e unë i muvë dita që janë sot, e le dita e flamurit që janë nëse prama, e lutë të në komi shqiptarë, në një muvë. Falem i mërë së në zjarë, falë një se bele e pojtë a gjarë. Pranë Martin Popaj, prej Vuk Polajve, Polës, është bela 3-4 km kuva e mollit qënë mollaj për me të thonë sinqerisht. Unë kam lehë 1970 në Vuk Polaj dhe të në gjonët për qënë mullën e për hotit e për mollet të nësi që kam su për i babë stemë pas dritë, ka djekën 89, jam nga 90 vjeqë, e kam i kdo të kanë të e të malit fishë, me të të nëjë dite, nuk di se ka i dite mësua, së mështë di zonë, librat që kam po në gjë, me që thot e përmenësh. E, unë kam punua në hatë, në kooperativë, deri të kuva, e moj men kura kënë dhe shkollë, e fillore, si i vevoj, atëherë, u bon shkollë e re, në mëzga bëhem, Berakat, të dhe të kare, shqeqë, Shkolla e re, dhe no, e mallja. Apo? Okej, unë në ndët e nishin ka marrë në Amerikë dhe unë e muaj menë se i ka pasi në 3 vjetë ajo shkollë e mallë. Pa nejse, bela nësta nuk i kam member. Edhe, ashtë i diqka e më rekullush me du me thonë që mas shumë viteve, shumë gjana i kam su për malet e malësis edhe për bajraktarin e hotit dhe bajraktarit e tonë malësis i kam su këtë në Amerikë. Sepse vetë regjimi s'na kalon, unë kam ik 20 vjeqë, këptan, në janartë në mëtë nishtë, këtë si këna mësu se jëmë kënë diçka që nuk në i ka të rëgua, historija s'na i ka të rëgua, këptan. Jëmë kënë pa dishme, por mua më knaqet shpirti e zemra që sot në 2022-2023 të vim më lidhen malësort me njëni tjetrin dhe shqiptarë të përgjësia respektojnë historinë tonë. Arti diqka e më rekullush me më knaqet shpirti me gjithë zemrë të thamë. Pa mërë se sonë punej me qekë me një, isha me pas shpirtin me lanë. Unë jam teknik farmacist, dhe në një farmaci, por du me të thonë punën që arti qka e më rekullushme, edhe jam shumë krenarë që jam malësorë. Zoti u bekoftë të tonë dhe Zoti e bekoftë poplën shqiptare, malësine, malë dhe unë jam shumë i dumë tonë. Në gëzime, gëzuar pesë e flamurit, mesër, gëzuar kreshtlinjit, natën e vitit ri, dhe zuar të gjithë muslimane katolike të tonë i jena vlezën e motër shqiptarë. Si bashkë organizator, të ndëruar bashkëkandetar, zoni o zotri, të ndëruar iniciator, organizator këti projekti që mirë fillës dhe shta petëm si përshëndetje dhe tonë 2-3 fjalë me rëndësin që projekti Kulla e Bajraktarit dhe projektet e tila kanë për brezët e arshën. Nuk kam të kacet hyne historinë e kësaj shpil, male edhe. Meritat e tyre që kanë në historinë e lavdishme të malësis, për duhet të them që shumë monumente e kulla që janë shkatruar nga gjithë armisë që ne kemi pas, qysh nga Osmanit, Sërbo-Malazezët, fatkesisht edhe disa shqifolës të regjimit komunistë që kanë shkatrua vlerat tona historike dhe brezat e ri nuk kanë ku që me sytë vetë të shohin atë lavdi të brezave të ma pashëm. Prandaj, ju përgëzoj, ju falemderoj për këtë projekt dhe iniciativë, shpresoj që do të realizohet kjo dhe gjitha ato kulla dhe muzeje që kanë malësia dhe shqiptarë kanë nevoj për ta. Falem njerët.
doshta, doshta. Edhe minu se, duket se po kem kohë, se sot ditë pushimit e djela bile, kësaj dhe për kështë rëndësishme, o mirën me gjohë kohë pak ma shumë për ta. Kryetari Shoqas, pasi e madhe, zotin Ndrek Gjolle. Të ndërruar të pranishëm. Vesh të keni ardhë, mesin në tonë, Maris Qurmullaj, Lëviz Dushaj dhe Arjan Bajraktari, dhe u lasht e mara e në këtë iniciativë që keni marrë për shumë të rëndësishme, jo vetëm për Qurmullaj, po për kretë majsinë në tonë, anë në marrë. Isha prej vjetë e zyzë, dikon të kolla e Bajraktarit bashkë me Arjanin, edhe me Lugjongja, edhe pa shkullën e Qurmullajve të hotit, atë kullë historike të kongë, të mësisë dhe të kongë shqiptarë, që jemi krenarë me Bajraktarët e hotit e Bajraktarët e gjithë mësisë. Me të vërtet, me të limë zemë me patë se si ka vojtë kulla shekullore e Qurmullajve. Të me pa historinë e sajnë që dy herë është bje prej shkjavët e herë prej Turkut, kur përmurat e asaj kulle e kanë ndërtua edhe matë forëse të kishë. Edhe sot, kur ka shko në dzendit, prapë burat e asaj kulle, bashkë me malësorë, së bashkët, do të punohet edhe me bukur të cendroj me shekuj më rarë. Ullon e lëllasht e mara se kini me zhjetë përkahin e malësorëve dhe shqitarëve, se gjithë malësorët jemë krenarë me shmine e bajatarëve. Rroshi e përparoshi dhe këzuar festën e të jamoni 28 nëndorë. Falë një. Pasi foljen edhe kryetar tjerë, besoj se dhe kryetari i rapës folit komentar Malësia të shërën t'i thonë njësa fjallë. Edhe si rapës janë tash e kej pak. Të ndëruar zonja zëtrin, gjithë pranishmi të mjërdita. Konderin dhe knasin që ne eme të kondit monitar rapësha, lënenin tim personal, t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj të gjithë për pismarin dhe kontributin për këtë projekt me fjallë. Kulla e Bajraktarit, gjithësisht kulla e Bajraktarve dhe mërtarve të hotit, në ka mbledhur të sot. Kemi nderin që neve si Fond Humanitar Rapsha të japim kontributin tonë modest për Bajraktarët dhe mërtarët e hotit, sepse ata të gjithë mund me veprat e tyre e mbrojtën nderin dhe dignitetin e hotit dhe krejt marsis në bashkëpunim me Bajraktarët e maleve tjera të marsis male. Në mbledhën e fondit e kryesis përveç për krahjes se antarëve tonë personalisht në mes tjerash vendosëm që në këtë projekt të përkrahim me blerë 5.000 dolarve. Juftoj që të jepmi përkrahjen për ndërtimin e një shtëpi muzeje që do të shërbej kulturës, historisë, së mëllësisë, së malë dhe me gjerë. Duke përfunduar shpresoj dhe dëshiroj që këtë projekt të përfunduar si pas planit dhe në njërë të ardhmen të jetë të jemi së bashkur në ceremonin e hapjes në kulturën dhe bornin e trimëris dhe ardhë dashuris. Ju falënderoj. Vlazën e motra malësore dhe malësore. Komandere këtu me dalë para jush me përshëndet e me përgëzuar një aksil të shajtë. Me kujtua një kur të ndabdishime të malësisë madhe që në ka shti në historin dhe kontarë. Ka po vjenë më requnë mullë a kanë hinë në jonë komtare që malësot në do kohë në shkallë pa tjetër.
jam edhe krenor se kanë pasat të na kur kush ma njim se njipi të dajat nuk është. Unë jam taj këndaja edhe jam krenor se njipi ku jam. Njim këtu të monument duhet më kujdesua krejt mëllësie mëve. Se Qunmolja e Delemeçuri nuk janë ka vetëm baraktarët e Hoxhit, për ka baraktarët e kretë mësisë mëve. Se politikë, Hoxhë, mësisë, ka janë baraktarët e kretë mësisë mëve. Na e kemë obligim, si mësohën diasporë, me përkra ato kula shepullore e mësisë dhonë atje. Se në këto skemë të dhejë, fëmija tanë ka në dhejë këtu. Në e ditë e mërësi që jemë le e rrimë në atë kulturë që jemë bërë. Kjoësi, nërlosi, e pashe vaqën e barë, në sukses dhe ndarë në jarë të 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 ndërërë për nishëm, vlezër dhe motra mërësorë, shmija me rektarëve, mërësim të akurë. Kontributet për këtë ditë janë si vjojë. Mark Nikolit Gjuraj, 2.000 dolarë. Julia Shnik Palushaj, 1.000 dolar, Marash Palushaj, 200 dolar, Malot Shtjefeni Vezaj, 500 dolar, Evarest Vatnikaj, 500 dolar, Zefto Madzionaj, 200 dolar, Rok Nou Palushaj me familje, 500 dolar, Fondi Humanitar Rapsha, 500 dolar, Gjok Martini Junçaj, 10.000 dolar, Rapsha. A thash 5.000 dolar? 5.000. Të për falë, 5.000 dolarë, edhe antarët ka mënë një kësisht pos nga fondi që ka mënë. Gjok Martini Junçaj, 10.000 dolarë, Det Nik Gjeto Junçaj, 500 dolarë, Anton Martini Junçaj, 250 dolarë, Nikolas Fran Martini Junçaj, 250 dolarë, Lindon Lek Junçaj, Lajçaj, Vani, 1.000 dolarë, Gjovalin Dokaj, 2.000 dolarë, John Dokaj, 200 dolar, Vuksan Pren Prek Junçaj, 500 dolar, Bit e Zep Gjonit Dekaj, 1.000 dolar, Martin Uli, 200 dolar, Peti Gjetokolit Samaj, 2.000 dolar, Mark Doshi Lutz Gjonaj, 500 dolar, Blerim Valent Lutz Gjonaj, 300 dolar, Tom Gjosh Junçaj, 300 dolar, Lek Gjosh Junçaj, 200 dolar, Shtjefen Nik Palushaj, 200 dolar, Daniel Shtjefen Palushaj, 200 dolar, Enis Gjokaj, 200 dolar, Gjok Nikol Ljulaj, 10.000 dolar, Vaset Gjonaj, 100 dolar, Shtjefen Gjeku Dedvukaj, 1.000 dolar, Gjersnik Ivezaj, 400 dolar, Edi Gjerci Gojçaj, 500 dolar, Marash Nuculaj, 500 dolar, Luiz Nosh Gjokaj, 300 dolar, Rok Gjergji Dedukaj, 300 dolar, Dot Zefi Nicaj, 300 dolar, Arben Palok Luz Gjonaj, 500 dolar, Rifat Bajrami, 500 dolar, Luk Juqaj, 1.000 dolar, Hyrje Qun Mulaj, 1.000 dolar, Edon Dreshaj, 100 dolar, Ramadan Dreshaj, 300 dolar, Sabahete Bajrami, 500 dolar, Koltoma Dedukaj, 500 dolar, Ndrek Gjolaj me Vlazen, 2.000 dolar, Toni Junçaj, 1.000 dolar, Lek Leci Gjonaj, 500 dolar, Marash Ulaj, 200 dolar, Prek Gjokaj, 200 dolar, Gjok Kolmi Cakaj, 200 dolar, Pashko Kola Gojçaj 250 dolar, Gjok Kola Gojçaj 250 dolar, Mark dhe Martin Gojçaj 500 dolar, Nua Kol Gojçaj 250 dolar, Gjovalin Gegaj 300 dolar, Wilson Sinishtaj 500 dolar, Tom Lutz Derivaraj 500 dolar, Gjok Martini 200 dolar, Rok Zefi Junçaj 500 dolar, Anton Mark Junçaj 500 dolar, Prek Zef Junçaj 100 dolar, Zef Noshi Vucinaj 300 dolar, Pashko Noshi Gjokaj 300 dolar, Pashko Novu Gjelaj 300 dolar, Gjerq Marku Junçaj 10.000 dolar,
Dot Zefi Lucaj 500 dolar, Rok Koleci 300 dolar, Shoqata Atletare Malësia e Madhe 500 dolar, 5000 dolar, që këtë qëpa. Nikosisht, edhe gjithë antarët e Shoqatës Kanlon kanë kontribua edhe personalisht. Gjithashtu dhe Robert Marku 300 dolar, Leonard Fran Lucaj 2000 dolar. Në total, 73.750 dolar. Zoti është përmbledhur në shtëpia e vetë në familjen tuaj, ti më shpjegoj se të rastë kuroj edhe pesë të kamojnë të tua. Elme edhe në përfundim të këtij takimi shumë të suksesshëm, malësorët pa dallim, Feja dhe Krahine, gjithmonë jemi të bashkuar dhe nuk ka kush që mund të na ndajë në këto aspekte. Armiqt tonë me sheku i kanë provuar që të na ndajnë në aspekt fetar, në mënyrë fetare, por kurrë nuk ja kanë arritur. E ky është rasti më unik, familja juaj, familja e Çunmulës, familja heroike e malësison. Si u nda të kënaqun sot, a si e ndjeni vetin me këtë aksion në kishën e Shënpalit, në prezencën e bashkëvendasve, vllazënve tuaj malësor dhe malësore këtu, si e ndjeni vetin mas këtij takimi, jani të kënaqur? Nga ky vend i shenjtë, ku këtu ku jemi, te kisha Shënpalit, unë du të falenderoj të gjithë malësorët, kudo që janë, të gjithë ato që investun, jam shumë i prekun nga bujaria e madhe, nga shpirt madhësia e madhe që malësori ka traditë, edhe zotom që gjithë bashkut do të ndërtojmë një objekt ku të gjithë malësorët ta gjenë vetveten në objekt në brenda. Edhe një herë falënderim të përzemër të gjithëve. E kam një pyetje personale në fund. Kjo shtëpi muze, a do të funksionojë në organizim familjar, shtetëror, se këtu duhet keni edhe për kujdesin, duhet jetë njeriu gjithmonë prezent, njerëzit që do të reprezentojnë me delegacionet që do të na çesin, ka një kafe kur vimë vizituar shtëpinë muze, a keni menduar që të ketë kjo në mënyrë siroje, të jetë mbyllur me çelës, kush do të drejtojnë, çfarë mendimi keni deri tash për këtë situatë? Para se të vi këtu, janë bërë planet dhe kam biseduar me kryetarin e bashkisë Malësie Madhe Tonin Marinaj. Në momentin që ne do të realizojmë komplet objektin, në rëndërtimin dhe transformimin e saj në muzeum, do të bëhet një kontratë me bashkinë Malësie Madhe, cila do të punsoj një orator, historian, dhe muzeu do rri gjithmoni hapër për gjithë njerëzit, do hanë me orarët të fiksuar të orashën e vetë në gjithë kohë. Nuk do të ketë në një hymje, në një ka një euro, 50 cent? Jo, për këto që investojnë e kanë pagu. Nuk ka, për tjera, sigurisht. Po nuk e ditë nga kjo, sepse nuk jema kona mirë pas. Mirëmbajtja duhet me u majhë. Duhet mirëmbajtja gjithmonë e muzeumit. Të gjithë mirëmbajtja, shpenzimet që ka në energji muzeumi, rrogat e punëtore, nështë mund të ketë një ato financim, por gjithësi ka përqenë, një gjithë ka përqenë sigur, muzeumi do jetë i hapur për gjithë popër, për gjithë njështë. Kur të bajt, para se të bajt të hapja, sigurisht do të ketë një seminar shkencora, po? Absolutisht po, është para parë, në kohën që do të bëhet ceremonia e inaugurimit të objektit, do rrezot një konferencë shkencore për mi Malësinë e Madhe, rolin e të gjithë trejimave, të gjithë bojarëve të Malësisë Madhe, i vetëm të kulës bajtarit të Çunmulës, dhe do bëhet inaugurimi i muzeumit të ashëm të Malësisë. Ku do të jemi të ftuar të gjithë sigurisht? Absolutisht po, është mëkënaqësia më e madhe dhe është ndoshta një mundësi jona e vogël që të shpreh mirënjohjen për gjithë të popull, për gjithë të malësorë, trejima bojarë që sot u investuan në krijimin e muzeut të ashëm të Malësisë Madhe. Urime, paqe, muratën e kombit shqiptar për këtë kull legjendare, se vetëm po e shoh ka hapën dyert e saj. Do të jemi të gjithë prezent në të gjitha ngjarjet që do të kenë pasarësit e bajraktarëve të Hotit. Gëzuar urime, prej sot mund t'i thom gëzuar se malësori çka ka filluar e ka qenë deri në fund. Përfitoj nga rasti, t'i uroj të gjithëve gëzuar ditën e flamurit, gëzuar Krishtin, Shënkollin që po vjen, gëzuar Krishtin dhe vitin e ri të gjithëve. Të gjithëve. Faleminderit. Këtu pra nesh kemi nderin që të kemi edhe një zonjush të nderuar nga familja e madhe Çunmulaj. Emrin e patët? Lindita. Lindita e bija Esmail Malic Çunmulaj, e cila është aktore.
jeton në Kaliforni, por me respekt lëndere dhe kjo si familia që në mulaj, si kure Mina dhe shumë të tjerë me ndere dhe krenari e mbajnë emrin e të parve të vetë, mbi emrin e tyre dhe rridhin nga kjo kulë që kalnon aqë shumë burra dhe burnesha. Një ndërto, është edhe kjo, kemi nderin dhe knasin që ju kemi këtu gzuar ditën e flamurit, si e njët vetin sot në këtë tubim, ku bashkohëm shumë mjetë për shtëpinë e të parve tuj. Të vërtetën knasi shumë e madhe, si fillim të falënderit shumë për fjalët e bukura dhe të mira. Dua si fillim ti për uroj gjithve festën e madhe të flamurit, festat e fundvitit. Është një vit i mbar për ne, gjithë kjo iniciativë e madhe që është marrur përsipër prej gjithë malësorëve, anë mban botës, jo vetëm të Amerikës. Kështu që vërtet është knasi shumë e madhe të shohim një tubim kështu me kaq sukses ta mbyllim sonte darkën. Tjetra, falënderit edhe një herë për fjalët e mira. Kur ke ardhur në Amerikë, flet gjuhën shqipe shumë mirë. Arsyeja, do të thon pse flasi pak më shumë si gjuhën letrare është sepse kam mbaruar Universitetin e Arteve në Tiranë, kam jetuar atje për 5 vite pothuajse edhe në Amerikë kam bën 4 vjet. Ju jeni edhe vajza atë që kushërinë e parë dhe me Minën që në mulaj, a shifëni, a ndigjoheni, edhe Emina do t'japë kontributin e vetë. Emina ka dhona kontributin e ndërmat partë me të ndrejten edhe ne tjerë që jena pak si ma prush ma i vogël atë sa kemi pasur mundësi. Emina gjithashtu ka jetuar edhe jo në Kaliforni, momentalisht është zhvendosur në Miami, kështë që nuk është shofa atë sa kisha dasht me i pa, por mundona që të mblidhen atë gjithmonë të komuniteti unë maj malë këtu që jena në Michigan, se këtu kena dhe dy motra tjera, halat, dajat, kjo është shpia jonë, kur vizitojmë krejt Amerikën, fundëm ram gjithmonë, përfundojmë Detroit, se kjo është shpia jonë e vërtet. Kjo malësia, ju pachem gjithmonë, ishte knaci, ashtu si kanë kënë një bukur, jeni e mirë dhe ju pachem për gjithmonë. Sukses edhe në ullën të uj, Hollywoodianë, shpresojmë të shofim një dit edhe në Hollywood. Sincerisht, falenderoj shumë edhe t'ju uroj gjithë mirat, edhe njëherë gëzuar gjithve festën e flamurit, gëzuar nga familja që në mulaj. Gjindemi këtu, drejt për drejt nga kisha Shënpalit, në basë e maruam shumë me sukses këtë tubim, fond mbledhës për të ndërtuar një shtëpi që është prit shumë. Shtëpin të themit bajraktarve të hotit, po jo vetëm të hotit, po të tanë malsis, sepse kjo ishte krenaria e gjithë malsis dhe shqiptaris, ashtu si thot edhe fishta në veprat e veta. Prandaj këtu kemi rastin dhe nderin që të kemi edukatorin, aktivistin, patriotin, njeriun e familjes, që të gjithë kontribuon në përgjenerata dhe derin ditet e sotet, deri dhe fëmija juaj, gjithmonë për çështjen kombëtare, nga hoti legendar Luiz Dusha, ishte edhe drejtori i shkollës dhe edukatori i gjeneratave. Është kënaqësi që keni ardhur me këtë delegacion për të treguar se jemi të bashkuar si hoti, si mbar malësia pa dallime, krahine dhe ideje dhe në aspekt të veçantë pa dallim feje, sepse qënë mulajt, edhe pse patën në rrua fenë, me gjithate janë vlaznit ton, janë prisit ton, dhe këtë armiku kur s'ka muj me thyë. Mirë se keni ardhur në shkënaqësi gjithmonë që ju shofim në Michigan dhe kudo që ka tubime shqiptare, ju gjithmonë në nderoni. Falënderoj për prezencën tuaj dhe na i thoni për shtypje tuaja nga këtë takim i malësorëve të vlaznëve tuaj këtu. I herë qënë mullajt nuk janë këthyë musliman, ata të dini, edhe të dini gjithë kush, as bajraktari, as kur kush. Nuk janë këthu e muslimane. Se historia është nëryshet. Qënë mullaj, që janë muslimane sot, është lëpë pëlqimi i tonë malsis, edhe i hotit në qënti, i tonë malsis, i hotit, e i gruc, e i trieshit, e i kastratit, e i kilmetit, e i shkrelit, e të tonë, për njëri djallë, prej dy djelëve, më u ba muslimane, për mos me pagua dhëta, tatime, për mos me qua ushtarë turkut, ajo është kënë marveshtja, është ba me tanë malsi. Pra kjo që mos mu dënua malsia. Mos mu dënua malsia edhe me jetua me thonë një farë mënyret e lirë malsia. Ajo kënë kushti. Por ata kanë vazhdu me pri hotit dhe me imbut të shënkollin dhe tona festat. Tona festat edhe
edhe sot ka asish që ljusin Shënkollin, e kanë dieg edhe në Ciri, po e kanë, kush nuk e ka dieg në Ciri, e ka qitë në Zjarm, e ka dieg dyllën për Shënkoll, si unë, si ai. Apo më rrvesh? I ljusin Pashk, e ljusin Shnjonin. Edhe rasti që lanë edhe tokën për kishën e hotit në kushe? E, baba i Gjoks, Nikol Preka, ka lyp prej tynit, me i dhanë dy dylim tokë, me i pagua. Këta i janë përgjegj kështu. Ta s'po të thëmë gjanë, po shumë këpejt kënë me dhanë gjevabë. Edhe janë marvesh, kanë thonë janë pjesë tokët, që janë shtet dynim. Nga gati 5 ditarë tokë, ose këtu në Amerikë i thonë rrëth 80.000 skuru fitë. Dhe tokë e mirë në rafqë aty? Në fushë, tokë pjellore, e kanë falë. Jo mja shqitë, po ja kanë falë, e gëzoshim kishën, e gëzoshim, nuk kanë thonë e gëzoshi, por e gëzoshim të tonë bashkë kishën. E kanë falë, jo shqitë. Ata janë. Familje Kastriot Bajraktarit? Po, familje Bajraktarit. Jo ta që janë kemë prënorë ta saj tukë. Sa ta kanë shkuat o da, normalisht si të tonë në tirë. Se jemi njët pa ndarë të rëgoj sot, të të rëgoni dhe qka për këtë të bëjmë. Po edhe na në 4 drenza, në malësi, 5 tanje mja. Ku është drelparja, nuk e këshyrim katolike musliman, po na jem mjeli janë i fesit. Për shtypja sot, vetë jam emocionua, zemra ma në moshë bon. Kur, por është ajo e malësor vetë, që e kanë shpirtin e ma, e janë bujar, e janë dërdhan, jo veç sot. Po ata është kalzua gjithmonë, se me unë parë thash, me ba me i hjek prej malësit ato objekte që i ka punua diaspora, e shkret kite me ke malësia, pak kite me patë goditun. Dhe në rrugë, e në urë, e në rëmë, e në objekte fetare, në gjithka. Mos me luajt, mos me përmet familjet, se sa kanë marë familjet prej antarëve, me godit shpija, me godit qka në shtypë për malësi. Luiz, në përfundim, na kemi arë këtu të ri, por gjithmonë zemrën e kemi me ju, kemi familjet atje, vizitojmë qpesh. Gjenja në malësi sot, mas kësaj komune, a kanë punua, a janë të punua, a jeni të lumë tërme atë sa ba, a është ba ma shumë, a ka mujë mu ba ma shumë, qka thua në prak këtë në zjedhive të reja lokale, qka në thua në e malësorve, ti si bi besnik i hotit e i malësis për këto zjedhive të arshme që po vina, mu i armiku me kryua në një gjampë për me i hum këto zjedhive, apo jeni optimistë se do të... Nuk kem anëmiqë, nuk kem kundërshtar politikë. Malësia tash një kohë o kënë komunizmi, por kemë punuan malësi bajak i fort. Qysh në të thecë e kështu këtej në malësi deri para 3 vjetëve sa punua Kurgjan. Kurgjan sa punua. Absolutisht Kurgjan. Tash 3 vjetë është punua ma shumë se 40 vjetë tjera. Rrugët janë punua e për janë të urenovua ato se i herë, ku kanë mugua rrugët janë punua. Tash shkojnë të urenovua rrugët që janë shtë kryesoria. Se pa rrugë, na jem kënë dikur, po ashtu mos kjo është ma. Ashtë rryma, ashtë telefoni, janë shkollat, të tanë ato në regullë, ato edhe janë kënë përpara. Kanë punua fort, kanë punua fort, janë hapë vend e punët, malësia e shese ka përparua në këto 3 vjetë, nuk kanë mujtë tona nevojat e malësis që janë kënë të mdha më u krye për 3 vjetë, asë nuk mund kryhen, e ishala nuk i krye i maskur, po shkojmë të punua prape gjithmonë. Unë nuk e di se që ka mujtë më bëma ma shumë se që mba, se nuk kem pa... Jeni optimist për fitore në rrasë për në marsë? Absolutisht po. Absolutisht po, se unë nuk e besoj se ka malësurë.
që ka me kënë kunder ndërtimit malsis e përparimit malsis. Nuk kite me vijet dhe me kënë. Unë nuk mune me kënë asi pesimistit që me menua se diku shanë kunder malsis. Ju si familje atletare, familje intelektualesh, edukatoresh, ma se gjinë me dhe në pragun e festës së madhe të pamvarsisë Shqipnisë, 28 nanorit, na thuni diçka për bashkëvendasit tonë dhe gjithë shqiptarët që do të na ndjekin anë mban kufinit, ku do të ka shqiptar. Urime, ajo nuk është vetë e Shqipnisë, po ato shqiptarëve ku do të jem, 28 nanorit, dita e Republikës, dita e çlirimit të Shqipnisë. Inshallah suksese e të mira edhe më të mëdha ton gjithmonë ton shqiptarëve gjithkon ku janë në botë. Ju falënderit, ishte ky Luiz Dushaj, edukator, profesor, mësimdhamës i gjeneratave, aktivist kombëtar, njeriu që nep kontribon me familjen e tij, dhe në përparim dhe në vazhdimësi urojmë suksese dhe punë të mbarë. Ju falënderit edhe një herë. Këtyne jeton çdo dollar që i kanë dhënë, inshallah milion u bëhet. Gjithë cili dollar ka i milion u bëhet. Falënderit shumë. Kjo është një jetë gjatë, kjo është një faqe bardhë. I ruajt Zoti me familjet e tyne e përparoshin inshallah. Zoti Luiz, falënderit. Falënderit edhe ju. Në përfundim të këtij aktiviteti shumë të suksesshëm, shfrytëzojmë rastin të marrim edhe disa mendime në përfundim të pinjollit drejt për drejt të familjes famës me Çunmulajve të Hotit, të tanë malsis dhe besabesë dhe të shqiptaris, dhe ishte prezent emocionet tuaja nga ky tëbim e pam edhe i herë se malësorët jemi një, të pa ndam, nuk ka feja, s'ka parti që i përhan, malësorët janë një dhe të pa ndam, kështu dhe të mesim me shekuj, ashtu si kem pa të paret, ashtu dhe të vazhdojmë edhe mas. Jemi krenar që po ndërtohet kjo kala për të gjithë ne, për gjithë malësorët, për gjithë shqiptarët. Si e ndjet vetin sot, në mesin e vlazënve dhe motrave tua malësor në kishën e Shënpalit, lajnit kënaqen me këtë aktivitet, a keni prit më tepër? Përzemërsisht përshëndetje vllaznore, fisnikëria që u tregua sot në këtë tempull këtu fetar e kombëtar, për të vërtet nuk di akom aftësi për t'i thonë se fjala falënderim po më duket aq e vogël, aq por dit të ceki se kjo është një akt dashurie ndaj kombit, dashuri ndaj vllaznimit të gjithë ne shqiptarëve, kado që gjendemi. Kjo është një dashuri për ruajtjen e gjithë atyne mirësive që na i kanë lënë të parë tonë, e ato nuk mund ruhen ndryshe vetëm në përmes këti loj akcionit të cilën ja kemi filua për ta rindërtua kullën e Çunit e ta përkthye në muze të kombit i cili do i shërbejnë gjeneratave e gjeneratave që nga kusha e Hotit në Shqipëri e deri në majë të diasporës, ku do të gjendet, pak qoftë edhe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në këtë shtet mallor, në këtë shtet i cili ja u ka hap derën me mia e mia bashkëdhëtarve, të cilët po vazhdojnë, po punojnë, po përparojnë dhe kur vendlindjen nuk e harrojnë, nuk e harruan, as do të harrojnë. Faleminderit. Fjala falënderim po më duket tepër e vogël, por do më kuptojmë se emocionet janë të mëdha dhe në vazhdim e sipër na me përgjithësi e kemi marrë këtë punë, por ky akt dashurie ndaj vendlindjes që po tregohet këtu në ditën e sotme në kishën e Shënpalit, ky akt dashurie më obligon mua dhe këtë stafin në aplikimin e këtyne mjetëve financiare për rindërtimin e kullës që të ruajmë çdo dollar si sytë e ballit, ta vendosim e ta investojmë në objektin e kullës së Çunit, gjithsesi në muzeun e ardhshëm të
shqiptarizmit në kushet e hotit në Shqipëri. Në përfundim, masë nesër është edhe festa e flamurit kombëtar, 28 nëndori, dy fjalë, shprehje dhe ngushëllim për mikun tim dhe tuaj në Vasel Sinishtin, që ka punuar shumë për komunën e Tuzit dhe keni punuar shumë bashkë, ngushëllime dhe dy fjalë për festën e flamurit që kemi në prag. Di që do të emocionoj, por shtu është situata. Na jemi për një aktivitet krejt tjetër, por me ke prekthel, me ke prekthel. Di, mushlime, a i pushoft në paq. Pushoft në paq, kem met pa i kolos të djenis juridike në Malsort, dhe mbar treva dhimbja është e madhe, por dami është maj madhë që nga familjarët e ti e derit e zyret të cilat u hapën dhe do të smalohen e do të rritën. Ja kemi filluar prej zeros në malësi në pjesën administrative, por gjithsesi nime e Vaselit në ngritjen e kapacitetit juridik të administrimit të komunës e Tuzit, ajo është e pa peshua me sa është ajo peshë të cilin Vasel Sinishtaj e ka inkorporua, e ka instalua në sistemin juridik të drejtimit të komunës. Pushoft në paqë edhe i herë, për ndryshe do vazhdojmë me jetua e me përparua. E këte që përmend të 28 nëndorin flamurin ton kombëtar, ajo e la Zoti që edhe ne me çlirim të madh në malësi e festojmë, e gëzojmë. Kanë kalu ato kohënat bolsheviket kaluame, por duhet të them se kultivimi i 28 nëndorit festës së madhe e përkujtimi jo vetëm në Vlorë, por edhe në Bratilin e Dërqishit, po edhe që më këtu më rapa derit të i madhë i Skënderbeje, na obligon që në armën të vazhdojmë me këtë festim të 28 nëndorit, festim i cili do të nabajnë edhe ma fanatik për të ruaj këtë datë të madhë historike të kombitonë. Do të përfundonim edhe ne emisionin me këto fjalë shkëlqyeshme të bajraktarit hotit. Ju paqim bajraktar, shpresojmë se deri vitin që vjen dëvim të gjithë jemi të ftuar nga bajraktari jonë që qkojmë të perurojmë shpinë muze historike të familjes që në mullajt bajraktarëve të hotit dhe të mbarë malsis. Me kaqë do të përfundojmë duke i falënderuar edhe Smail Malis që në mullajt për aktivitetet e ti, e majtë Zoti me shnet se është i fort edhe fizikisht që t'ja dalim dhe të bajmë inaugurimin të kryim amanetin e të parve tonë, se një popull që nuk i vlerëson të kalurën e vetë, nuk i ndërton monumentet dhe muzeumet dhe lapidaret e saj, ajo shkon në dështim, kurse ne po i përkujtojmë dhe do të vazhdojmë për para me nderë, po i ngrisim, do t'i gëzojmë brez pas brezi. I falderit miku im shumë. Nera është e juja, falderit. Respekt, ndërime.